Le të prekim pak edhe çështjen e audio përgjimit që doli në dritë së fundmi e kushtetas i arrestuar Bedri Shabani dëgjohet teksa bisedon me agentin e Bia Serbe. Duket se po bëhet gjithmonë më e qartë se situata është shqetësuese dhe që Bia ka depërtuar thellë në Kosovë. Çfarë duhet bërë sipas jush? Po, unë mendoj se është lajmi mirë për arsye se shërbimet sekrete të Kosovës po ashtu institucionet lizbatuese kanë arritë me i ra binar, se të thojnë, këtyre agentëve sërbë, si kanë operuar në Kosovë, dhe me gjas do të ketë edhe emrat e tjera, arrestimet të tjera, dhe ka qenë shqetësuese nga kaluara, se pos rrezikut nga grupet kriminale, terroriste, po ashtu strukturat paralele, financume nga ona e Beogradit në Kosovë, do të thotë Serbisë i kanë shërby edhe shqiptar, nëse mund t'ju themi shqiptar, duke i rreziku interesat e Kosovës. Ky lajm për kapjen e këtyre dy personave të cilët sigurisht e kanë rreziku sigurinë kombëtare dhe ta marrin dënimin e merituar nëse faktohet se vërtet i kanë shërby, nëse mund të thënë kështu, armikut, mendoj se do të ketë edhe arrestime të tjera e po ashtu do të ketë edhe personat të tjerë të cilët e kanë rreziku sigurinë e Kosovës, e po ashtu do të jetë mesazh i fuqishëm në adresë të tjerëve të cilët ndoshta në një formë ose në një tjetër e kryjnë këtë përmëtarise, institucionet lizbatuse, herët apo vonë t'i kapin, do t'i vendosin para bankës të drejtësisë, dhe mendoj se është lajmi mirë kapja e këtyre elementëve dhe pos shurjes atyre grupeve kriminale të cilat kanë qenë haptaz rrezik për Kosovën, tani me institucionet lizbatuese kanë arritë me i kap edhe ata, nëse mund t'i quaj kështu, të padukshmit, dhe është lajmi mirë sepse kapja këtyre elementëve krijon siguri e po ashtu një stabilitet më të madh edhe në Kosovë, po edhe në rajon.